Pamela, të lutem, si e ke ti situatën me magji? Në fakt, unë nuk i besoj shumë magjive, ose më saktë besoj që sa më shumë ti besosh, aq më shumë do kesh dhe simptoma ose gjëra të tilla. Dhe për sa i përket magjive të mira dhe magjive të këqija, besoj që ka një ndarje. Padyshim që janë të dyja të gabuara, por mendoj që magjia e mirë, që zakonisht ndodh për të afruar burrin, vjerën, nuk e di çfarë lloj gjëje që bëjnë këta, është për arsye që janë të dëshpëruar. Domethënë kemi të bëjmë me një njerëz i cili shpesh herë është dëshpëruar, jo domosdoshmërisht djallëzor ose i lig, që mendoj që e gjen kështu si shpëtuar tim magjin dhe jam mirë, ajo është shpëtim për një rrugë fal. Po ne fitojmë çeqëror, shoqet e tu. Po më vjen pak çudi domethënë. Se ajo nuk jetë. O gjira, po më vjen pak çudi me juve domethënë. Jo, juve se do kush i bën të magji tash se s'po marr vesh. Tani jo thot nuk pse ke magji. Leja e thot jo magji, ke magji. Leja ka jo magji por shoqja vet. Banush, të merri më i madh nga gota që shkojnë bën magji me gjak mesmacionesh. Dhe çmendin partneri. Dhe jam i bindur që njëra nga këtu e ka bërë të magji. Ndoshta e smur. Ajo që po po. Çfarë ke magji? Çfarë ke magji? Asi do me kongresiti. E mind the hell it also the cow. Prit vini, prit. A dhe ai des master? Po, çmendin. E bën shumë gota. Bletmane si ka bërë të magji. Ti ideja. Ke dëgjuar të tilla histori? Unë mendoj që po jure të janë shtat gota këtu do thosë kemi bërë nëna. Po normal po ti kemi bërë se nuk është normal me bërë që këto. Po mendoj. Unë nuk po them që është normale, po do ta themi që është normale. Po pra, ti po na drejtosh neve pse s'keni bërë normal që s'bën çështë normale ka bërë mendoj. Jo, sa që për aku, sa që habitet që më bën çudi vetëm alergjik për çfarë. Ata është diçka për avën që thonë kanë magji. Vetëm ose për të vrarë ndonjërin ose për të marrë ndonjërin me zor për ta bërë që të të doj. Do të thonë janë njerëz që janë në prag të dëshpërimit dhe nuk kanë asnjë alternativë. A është keq që një vajzë bën magji për ta të dashur? Po mua nuk ka lidhje fare. Do të thonë po një gocë që ka si mund ta kesh magji. Po jo, ai ka një kushu si ti me magji. Ajo është ajo dëshpëruar sa që shkon të magji. Ervini do të hapi që ai ka gjë tjetër për dëshpërimin e asaj tjetrës. Mbasi ai nuk e do më dhe ka të ajo po ka vetë, nuk po thënë. Jo, ata gjej diku tjetër. Disa kjo gjë vetes, njerëzit që bëjnë magji, mendoj unë janë vetë që më fal. Rinjani dhe Alesia Bamis ka fort fare, mbaro ide, mbaro ide. Tepër mi vete, sepse kur ti nuk arrin ta pranosh një situatë që të ndodh në jetën tënde dhe ndjen dëshirën ta manipulosh me një magji, domethënë ti nuk ke në pranim të asaj që po të ndodh dhe nuk mund të mësosh ose të rritesh si njeri. Si e shijon më parë? Si e shijon më parë? Unë jam fundë, po një vajzë, njëri prej jush vjen dashurim sepse nuk po i kthen përgjigje i dashuri. Po është vajzë e keqe nëse shkon dhe kërkon ti ose dashuruar. Jo se do. Nuk ka lidhje me vajzën. Po sa si vajza po si bashku. Se të mendon ti që kanë dëshpëruar ato? Po se gocat e bëjnë njësë çunda, thonë se ka magjia e të Rinjani dhe Alesia. Edhe Alesia Bami. Edhe mbyllim pjesën e partë të tuaj. Se në spaj, bohën shumë rritaj. Pamela, kam surpriz për ty. Mos u largo. Ta them një diçka, bëhet më shumë në Europë se sa në Shqipëri. Këtë jesh i qartë. Je i sigur? Shumë i sigur. 100%. Absolutisht. 100%. Itali, po se po jërë, e ta them sepse kam eksperiencë. Qa ma gjish? Edhe në spaj, a? Qa ma gjish bëndi? Ma gjish në zezat e të bardha, për këto që po fërë. Qa bëjnë spaj më shumë ti? Jo, e njëta gjëra që po ndigjoj. Jo, e njëta gjëra që po ndigjoj këtu. Pak a shumë ndrojnë teknikat, po kupton si ke qenë ti Rinjan prej në imagji këtë na tregoj. Ja, tash i ta tregoj të vërtetë. Me thënë drejt, un jam shumë tip që bëj mirë dhe kthehet mirë. Dhe kur ndigjoj këto gjërat e magjive, mendoj që ekzistojnë, domethënë i besoj, por nuk i jap vëmendje. Por fatmirësisht nuk kam një histori kështu dramatike, sikur e treguan drejt tani për ta treguar. A? Të kanë bërë një herë magji ty? Jo pra. Tash unë nuk e di, po vështirësia me këtë vështirësi në jetën kam pasur. Kush e di sa ke hëngër ti? Vështirësia në jetën kam pasur dhe kam sakrifikuar për erë dhe jam i sigurt që do sakrifikoj. Tani këto vështirësia unë kam bërë si eksperiencë jete. Nëse ka qenë magjia, unë nuk di ta them. Edhe kjo ishte një pyetje që duhet i bëja teologut. Kemi edhe pjesën e dytë ndoshta. Ku arrim ne ta kuptojmë që nuk është një moment i vështirë te cikli i jetës, që është një diçka normale, ose është një moment psikologjik. Do të thonë ku arrit ta kuptojnë që është magji dhe nuk është një diçka psikologjike.